Profesor, me doni që nanoja është një ndër njerëzit që e ka ricikluar Berishën? Sa thos nano? Po, shiko. Unë kam simpati për të, po më kështu po më rezulton. Në mënyrë direkte ose indirekte. Ka pas defektet e ti, ka pas dhe ca reflekse, si të thuash, që ishte kishë bërë një shkollë të mirë, të fort, ishte inteligent dhe kur mblidhej, ishte vërtet, ishte produktiv dhe ishte shumë serios. Pasaj ishte ana tjetër e tij. Ana e tjetër që doli në pa, sidomos kur mbas daljes nga dënimi nga burgu i Berishës dhe bërjes së kryeministrit prerë të dyta për të tretë, atëherë në 97-ën. E, aty qeverisja e tij kishte defekte të mëdha, dhe kishte edhe inkonsistencë dhe jo atë sigurinë e njeriu që del nga një burg politik, i njohur si burgosur politik nga komuniteti, nga gjykata ndërkombëtare, nga gjykatat tona në fund-fundit, dhe në vend që këtë kredit politik që ai kishte dhe mbështetje që i dha në veçanërisht, po them populli i majt, e majta që e mbajti, megjithse e njifte kryetar gjatë gjithë kohës që ai ka qenë në burg. E me gjithë këta, ai nuk e justifikoi, thash dhe shfaqi ca shenja negative, cilat ne i dim të gjithë, do më thë, pa përgjegjësia, por dhe një qëndrim, ja thash, me element të cilët ishin sjell në qeverisje, kishin abuzuar me qeverisjen, ai i ka mbajtur në, ne kemi qenë dhe ministrinë e jashme, ka mbajtur njerëz të cilët, jo që çështje aftësie nuk kishin, por që ishin të përlyer, si thua edhe. Dhe fakti e tregoi që në 97-ën, po thuaj të gjithë ata që i kapi ndryshimi pushtetit jashtë të shtetit, qëndruan jashtë, nuk u kthyen. Megjithëse kishin mbushur nga 6 vjet, 7 vjet, 8 vjet. Dhe ju ofruan punë të mirë në ministri, drejtor drejtorie, ju e dini. E kështu ata preferuan që të qëndrojnë jashtë, duke pasur e detyra shumë delikate, që kishin bënë me sigurimin, me dosjet, me qatë themun, me shifrën që ka qenë atëre, kanë qenë ca. Patën dhe nga ata që dorëzuan qelsat në për... Dorëzuan qelsat... Në për policit e fëndë dhe pritëse. Edhe gjitha këto janë, pa dyshim ka përgjegjësinë e vetë nanua, edhe mënyra si e la pastaj. Profesor, ju e mendoni që do kemi një vazhdim të berishizmit në ndoshta nga familja e tij, sepse kjo foltorja që është krijuar tashmë nuk mund të thuhet që është PD. Për këtë ka merit ekskluzive Berisha në formimin e saj, në themelimin e saj, apo jo. S'kemi më një PD që ti mund të thuar, more është dhe kontributi i X-it, Y-lonit, intelektual. Kjo është krijesë e Berishës. Po është krijesë e Berishës, po nuk besoj të frymëzoj njëri, neve jo e jo. Jo, nuk frymëzoj njëri. Por them edhe shumë antarë të PD-s, që janë qytetarë normal, që kanë një nivel intelektual, dhe më thënë të pranushëm, nuk mundet të shkojnë mrapa atyre njërzve që shkojnë në foltore. Apo jo, është e pamendush me një gjithë tje dhe mund të them që nuk ka në një shans për të bërë ta bëj ajo përmbyshjen që kërkohet e madhe. Jo. Po ajo kërkon të bëj detyren që i ka dhënë shefi saj që të ngelet një faktor politik. Do me thënë, Zoti Berisha të ngelet një faktor politik dhe të mbysë skenën politike makar dhe me thirjet e ti, me energjinë e ti që sa vete dhe e humbat seriozitetin, si të thuar, se me mosh nuk i ka lezet një buri të vjetër në mosh që të ulura si që uluriste para 30 vjetërshë. Këto në është nuk të rëmë njëri, sepse tani e kemi parë që nuk është më aji pari. Me një dhe të i rinë së thashë se janë njërës me cilët është lidhur, kanë darë gjërat mira, ndërë gjërat të këqia me ata njërës që shkojnë në mbrapa. Pasaj, për të mos thënë që të në njëri është edhe janë dhe shfaqet kulturës. Kulture rudimentale, shqiptare, që e kemi pasur ne shqiptare, që do i shkojmë deri në fund ati të parit që
kemi zgjedhur ose që na e kanë dhënë të tjerët, s'ka rëndësi, sepse do bëjmë detyrën, e quajmë detyrë, e quajmë derë, që mos ta lëmë në mes të rrugës, po të shkojmë deri në fund. Ka dhe të tilla marina, do me thënë, që në shekullin e 21 mbijetojnë ke mendjet tona. Por unë nuk besoj që ai të ketë të jetë në gjendje të frymëzojë, të mobilizojë njerëz. Absolutisht kjo nuk mund të ndodhë. Problemi është që llogarit thash duhet me të duhet ishin me gjithë ato hatare që kanë ndodhur në këtë vend, duhet ishin larë me kohë.